Ndodhemi në ambasadën e Kosovës këtu në Hag të Holandës. Jemi me ambasadorin zotri Drendoli dhe do të flasim për çështjen për cilën ne edhe vim në Hag, që është gjykata speciale dhe gjykimi i madh që ka ardhur drejt fundit, pra procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Zotri ambasador, faleminderit që po flet për Radio Dugajinin. Mirë se erdhët në ambasadën e Republikës Kosovës në Hag. Zotri ambasador, gjykimit ndaj 4 SHQK-s tashmë i ka ardhur fundi. E kemi një kërkesë të zyrës së prokurorit të specializuar për 45 vite burgim. Në anën tjetër e kemi mbrojtjen që ka argumentuar se ata nuk janë fajtor për asnjën nga akuzat me cilat ngarkohen. Si keni pa ju krejt këto zhvillime? Fillimisht dua të them që qëndrimin e mbrojtjes e ka çdo qytetar i Republikës Kosovës dhe unë si përfaqësues i Republikës Kosovës. Ky mesazh u dha shumë qartë dhe shumë mirë nga zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme, zotri Konjufsa. Nuk ka qytetar të Republikës Kosovës që beson në fajësinë e ish-krerëve të UÇK-s, sidomos në lidhje me akuzat që janë drejtuar ndaj tyre. Besoj jo vetëm unë, po çdo qytetar i Republikës Kosovës është i bindur në pafajësinë e tyre. Dhe ne presim që ky proces gjyqësor të përfundojë me deklarimin të pafajshëm të gjithëve ish-krerëve të UÇK-s që janë në këtë proces gjykimi. Nuk kemi asnjë dyshim për këtë. Natyrisht ka shumë debate që zhvillohen në Kosovë, por edhe këtu në Hag mbi format se si prokuria ka zgjedhur që të ndërtoj këtë akuzë dhe shumë çështje tjera teknike ligjore. Por çështja më e rëndësishme është që ne kemi besimin që ata do të jenë tirë dhe argumentet e mbrojtjes janë vetëse japje zëri i mendimit që shumica e qytetarëve të Kosovës që kanë jetuar në Kosovë, që kanë përjetuar luftën, që njohin dhe kanë ndërtuar vetë historinë e Kosovës, e kanë për ish-krerët e UÇK-s. Ndërsa si kanë qenë këto më shumë se 5 vjet tashmë janë bërë që kur ata ndodhen në qendrën e parabulgimit në Scheveningen. Si kanë qenë krejt këto vite dhe cili është komunikimi dhe raporti që ju e keni pas edhe me familjarët, sepse vazhdimisht ka pas vizita këtu në Hag. Cili ka qenë roli i ambasadës në krejt këtë proces? Që them drejtën, ambasada nuk ka ndonjë rol të specifikuar ligjor në këtë çështje. Çfarë ambasada dhe Ministria e Punëve të Jashtme ka bërë në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë është që u ka ofruar mbështetje plot familjarëve në lidhje me vizitat e tyre, në lidhje me çdo gjë që ata kanë pasur nevojë gjatë gjithë kësaj periudhe kohore. Natyrisht ambasada si pjesë e funksioneve të saj ka edhe shërbime tjera konsullore, që janë shërbime që ne i kemi ofruar për çdo qytetar, por sidomos edhe për ish-krerët e UÇK-s në nevojat e tyre të përditshme, qoftë me autorizimet, qoftë me çështje tjera ligjore, por natyrisht roli i ambasadës është edhe përfaqësimi i interesave të Republikës. Kjo nënkupton që çdo mesazh që qeveria e Kosovës ka pasur, çdo shqetësim që qeveria e Kosovës ka pasur, duke filluar nga kryeministri, presidenti dhe të tjerët, ne e kemi komunikuar me partnerët tonë ndërkombëtar, me të gjithë ata që janë të interesuar dhe janë interesuar për fatin e këtij gjykimi. Dhe natyrisht një pjesë e këtyre mesazheve politike dhe angazhimit politik janë mesazhe diskrete dhe nuk janë mesazhe për të treguar se çfarë roli ka individi në këtë proces. Janë çështje që transmetohen në format të cilat dihen dhe në shumicën e rasteve këto gjëra nuk janë për të ndarë sot. Ndoshta do ndahen në të ardhmen e afërt, por sot nuk janë çështje që ne mund të ndajmë. Përveç saj, Ambasada e Republikës Kosovës ka një program shumë gjerë të diplomacisë publike, ku pjesë qendrore e diplomacisë publike është pikërisht fokusi në historinë e Kosovës. Cila është historia e Kosovës, çfarë ka ngjanë në Kosovë, cilat janë elementet e luftës së Kosovës. Po, këtë aspekt është punu mjaftueshëm që ambasada mi tregu botës, jemi në kryeqytetin e drejtësisë, pra në Hag, mi tregu botës se cila është e vërteta. Është kjo e vërteta apo ajo që po paraqitet nga prokuroria? Unë të them që jashtëzakonisht shumë. Ambasada e Republikës Kosovës, për shembull, vitin e kaluar ka realizuar ekspozitën më të madhe ndonjëherë që është zhvilluar në qytetin e Hagës në lidhje me
krimet e dhunës seksuale, ka pas një ekspozitë hapur në bashkëpunim me Komunën e Hagës dhe në bashkëpunim me Mukwege Foundation, që është fondacioni më i madh ndërkombëtar që ka fokus viktima ndaj dhunës seksuale. Ka pas diku rreth brenda çdo viti, diku rreth më shumë se 20 diskutime, angazhime publike dhe po ashtu diskutime për brenda ambasadës, tryeza për brenda ambasadës që kanë adresuar çështjet qoftë me krimet e luftës, qoftë me çështjet e dëshmive të gjalla, që kemi pas edhe pjesëtar, viktima të disa prej ngjarjeve kryesore në Kosovë, për shembull masakrës së Poklekut. Dhe po ashtu kemi pas prezencë dhe disa prej dëshmitarëve të dhunës seksuale, siç është zonja Vasilje Krasniqi, që ka qenë pjesë e kësaj ekspozite këtu. Ne brenda vitit organizojmë diku rreth 20 aktivitete, mos më shumë, duke përfshirë edhe pjesëmarrjet mia në ligjërata në universitete të Holandës, që diskutoj jo vetëm për historinë e Kosovës, por edhe për të vërtetën historike të Kosovës. Këto janë disa nga format më të vogla që ne angazhohemi, por kushdo që ka përcjell aktivitetin publik të ambasadës mund të verifikojë gjithë këtë aktivitet diplomatik që ne e bëjmë. Përkundër që jemi një staf i vogël, por jemi jashtëzakonisht efikas në mbrojtjen e kësaj historie. Ndërsa jo personalisht si ambasador, sa i afërt keni qenë me zhvillimet në gjykatën speciale? Sa shpesh keni marrë pjesë në seanca ose sa shpesh keni qenë në qendrën e paraburgimit? E dim se ka pas edhe kritika ndaj jush për mos përfshirje mjaftueshëm në këtë proces. Janë dy çështje që dua të sqaroj. Së pari, unë besoj që sot nuk është koha që ne diskutojmë për kontributin individual të gjithë secilit në këtë proces. Kjo është debati së nesërmës. Dhe ky debat duhet zhvillohet vetëm kur ata njerëz do të jenë të lirë. I shkretër që do të jenë të lirë. E kam parasysh dhe kam përcjellur me kujdes, sepse kam edhe çështje profesionale këtë punë, debatin që është zhvilluar në Kosovë për këtë proces dhe për tendencën ndoshta për të gjetë ndonjë kritik në formën se si disa procese janë menaxhuar. Po unë besoj që ky është debat që duhet zhvillohet nesër. Dhe në atë kohë kur krejtë o që kështë do jenë të lirë. Dhe ata mund me zërën e tyre ta evidentojnë formën se si ambasada dhe ambasadori është përkujdesur për çdo gjë. Prandaj nuk dua të bëhem pjesë e debateve të brendshme në Kosovë, të cilat them drejtën nuk më takon mua, këto janë debate kryesisht politike. Unë jam përfaqësues i Republikës Kosovës, përfaqësoj çdo interes mbi politik. Natyrisht që mandatimi im e ka për bazë një mandatim që ka qenë kryesisht politik. Do thotë unë jam ambasador i karrierës, por jam ambasador i emëruar politik, po kjo s'ka nënkuptuar që ambasadori ka mbajtur ndonjë pozicion caktuar politik këtë proces. Për sa i përket vizitave, mund të them që unë rregullisht vizitoj gjithë baraburgosunit dhe rregullisht komunikoj me ta kurdo që është e nevojshme. Qoftë nëpërmjet telefonit, por edhe qoftë nëpërmjet vizitave fizike që unë i bëj në forma të rregullta. Për seanca e çështja as duhet diskutohet, kurdo që ka qenë nevojshme, unë kam qenë aty. Kurdo që e kam pas kohën më lirë për shku, edhe për shkak të interesit tim profesional, kam qenë aty. Kam qenë aty kur ndoshta 2 vetë kanë qenë në seancë. Kam qenë aty ndoshta kur edhe gjysmë është mbajt perdja mbyllur për shkak të seancave aktive. Po këto janë çështje që duhet të diskutohen në të nesërmen, jo në të sotmen. Unë besoj që fokusi i çdo qytetari në Kosovë duhet jetë se si ne t'i shohim të lirë ish liderët e OÇK-s. Pastaj debati mbi kontributin politik të gjithë secilit, rolin e tyre historik ose jo historik, kontributin e miqve, shokëve, partive, tjerë duhet të bëhet pasi që ata janë të liri. Unë besoj që është jo shumë pozitive që përderisa ata janë në paraburgim, ne të debatojmë për çështje të kontributit individual. Është jo e drejtë dhe prandaj unë kam refuzuar që të jem pjesë e këtyre debateve. Zotëri ambasador, faleminderit për kohën.